I'm a singer. I need my voice because I sing in Eurovision. Duhet flasësht në mënyrë perfekte si që fletë shqipen në anglisë, se ndryshe zemër. It's a big deal. Të rëndësishme është në mërë me vesh, apo ja? Po, na kuptojnë shumë mirë dhe në thonë, bravo, you are so good.